Futbolli është një nga sportet më fitimprorës dhe më i pëlqyer nga gjinia maskullore. Për kushtimi trajnerve ndaj fëmijeve në këtë sport po bën që shumë nga ata ta kenë një potencial për një të ardhme më të mirë në këtë fush. Unë jam Erdi Sopjani, luaj në Prishtinë, kam filluar futbolin që 5 vjetë dhe luaj prej moshës 5 vjeqore. Unë kam luajtur në turnire të ndryshme në Shkodër, në Vilipoj dhe në Kroaci dhe shumë vene të ndryshme dhe kam fituar çmimin e topit të ardhë, këpucës të ardhë, gola shënuesit më të mirë dhe lojtarit të armës. Unë jam Edmond Arloti, jam në klasën e 7 dhe luajm për ekipin Pro Prishtinës. Unë gjatë këtyre viteve kam zhvilluar aktivitete të ndryshme dhe kam qenë në Shkodër, Velipoj, Kroaci e tjerë dhe kam fituar çmimin si lojtari i së ardhmes dhe mesushuri më i mirë. Për fatësimi tyre në gara jashtë vendit ka bërë që ata, si shkolla e re, të arrin shumë suksese me disa grup mosha. Na si shkollë jem të kryon që 2 vite, jem dhe më thonë shkollë e re, po si shkollë kemi pos dhe një start mirë, vjetë kemi marrë pjesë për herë të parë në gara që atë i organizën dhe më thonë Liga Arenale, kemi pos sukses dhe më thonë kemi kalu ligën, atë është dhe më thonë me Liga së qysh është edhe në Liga tjera, kemi kalu nga Liga D, si vjetë jem Liga C, më thonë, për herë parë kemi marrë pjesë dhe kemi kalu, për neve ka qenë një sukses, edhe si shkollë e re. Punën e bojmë me thmi, kema gjitha grupë mosha, dhe më duke fillu nga 5 vjeqë, dhere në moshën u 7-mej, dhe më thonë, mosha 16 vjeqare, dhe me gjitha grupë mosha në farë njëre kemi po sukses edhe në Ligë Rajnale, ku kemi marrë pjesë, po edhe në turnire të dhe të marrën pjesë, rregullisht çdo vit marrim pjesë në turnire ndryshme edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në vende tjera në Kroaci. Kemi qenë vjetë.